Përshëndetje për rëdua të pranishëm, përshëtuani prisatmi. Jasë, më falni, unë nuk mendoj se kam shumë për dështuar në saj përket mangësive të listës zgjedhore, të kornizës ligjore për mediat e kështu me radhë, por do të doja të shtoja se ajo që është pjesë marrëveshjes së Përzhinës dhe që nuk po implementohet si rezultat i obstruimit të partive politike që janë në qeverim, duhet të them, dhe që janë njëkohësisht nënshkruajtëse të për të njëjtës marrëveshje, është edhe një argument plus se ata në këtë mënyrë po e pranojnë se megjithatë diçka nuk ka qenë rregull me zgjedhjet paraprake të bazuara në këtë listë zgjedhore. Dhe rrjedhimisht këta ata domethënë zbatimin e marrëveshjes së Përzhinës e përjetojnë si humbje të pushtetit. Dhe mu për këto, ata e obstruojnë edhe zbatimin e saj. Kjo marrëveshje, kam thënë edhe më herët, se siguron në kushte minimale për zgjedhje të besueshme demokratike. Dhe në qoftë se edhe një pjesë shumë e vogël e saj do të mbetet e pa zbatuar, nuk mund të bisedojmë në asnjë mënyrë për zgjedhje minimalisht të besueshme ose minimalisht demokratike. Se i përket të ligjit për media, absolutisht jemi dakord se është i nevojshëm një ligj për media, por ky ligj jo vetvetiu do ta regulloj si me shkop magjik gjendjen në media, sepse duhet edhe një vetdije të vetë punonjësit e mediave, redaktorët e gazetarët e kështu me radhë, të cilët duhet të vinë në një nivel të vetë regullimit, dhe se vetë ligji nuk i zgjedh këta probleme. Dhe aty kemi edhe raportin e Pribes, që më herët para folësit përmendën se gati shumë pak ose pothuaj se asgjë nuk është implementuar apo zbatuar nga i raport. Dhe kur t'i bëjmë një përmledhje të tërë kësaj, vim në përfundim se asë që ka kushte tani dhe asë që mund të kryoje në kohën që kam bet për të kryuar këta kushte për zgjedhje të 5 qershorit. Vlen të mendohet edhe propozimi para folësve që përmendën qeveri ekspertësh. Po, mirë po, jo me aqë mandat të gjatë, sepse s'duhet të harrojmë se në prillin e vitit tashëm kemi zgjedhjet lokale dhe po që se deri atëherë nuk regulojmë listën zgjedhore, çka me ata zgjedhje, çka me kredibilitetin e atyre zgjedhjeve, dhe do kisha thënë se maksimalisht deri në prill në Mosgabovsha është mandati, deri në prill një qeveri ekspertesh, e cila fillimisht do të kishtë për detyrë pastrimin dhe krijimin e një liste zgjedhore të besueshme, të siguroj sundimin e ligjit dhe shtetit të së drejtës, të kontribuoj në ngritjen e vetëdijes, si të punonjësit e medjave, ashtu edhe të gjithë ata të cilët kanë ndikim në krijimin e asaj të mendimit publik, me qëllim që në fund të rrugës të organizohen paralelisht të zgjedhjet parlamentare dhe lokale, por mos të arrit të potencoj kjo qeveri ekspertësh, ose ndoshta do të quhet edhe ndryshe, duhet të sigurohemi se do të ketë besueshmërinë e gjërë, se do tjetë profesionale dhe e pa anshme. Do me thonë, nuk duhet të linhet për shtypje se ndoshta tani të ndrym vendet, tani ishim pro vomëro, se tani jemi po pro diçka tjetër. Për fund të them se për tu realizuar e gjithë kjo, mendoj se duhet angazhim edhe më i mas i faktorit ndërkombëtar, para së gjithash Washingtonit dhe Bruxellit, për ti ndërtuar, nuk them rastësisht për t'i ndërtuar institucionet qytetnore, sepse ata tani më
mund të themi se pothuajse janë të rënuara, sepse gjatë gjithë këtyre viteve, posaçërisht në 10 vitet e fundit, janë gjetur njerëzve punë, dhe jo, nuk është gjetur punës njeri adekuat. Dhe mu për këtë kemi dhe rënim të institucione. Dhe këta institucione tani duhet të ndërtojnë një shoqëri demokratike. Gjithashtu gjatë kësaj periudhe, për fund, mendoj se është e rëndësishme që të intervenohet edhe në kodin zgjedhor, përveç propozimit që dëgjum më herët si një njësi zgjedhore për cilin ne jemi dakord, mendoj se është e domosdoshme edhe hapja e listave, sepse kështu do të nxitet demokratizimi i partive nga brenda. Nuk mund ne të pretendojmë mos të kemi demokracit mbrendshme në parti, dhe po të njëtat parti dhe këta kuadrët, të cilët nuk janë në këta pozita si rezultati proceseve bazuar në parimet themelore demokratike, të presim nga këta të njëtit nesër të ndërtojnë institucione demokratike dhe rrjedhimisht edhe shoqëri demokratike. Ju faleminderit, më falni për zgjatje. Gospodine Zdravko Savić, od Levice.